Shpesh herë kur flasim për ndërtimet e periudhës dhe stilit osman, mendja na shkon te komplekset monumentale të realizuara në qendrat e mëdha të perandorisë, siç janë Stambolli, Bursa, Edirnja, Kairo, Aleppo, Damasku e tjerë. Natyrisht e kuptueshme kjo kur kemi parasysh madhështinë e këtyre komplekseve, të cilat paraqesin kulminacionin e genialitetit dhe kreativitetit të artit osman. Për krahas këtyre realizimeve, gjatë sundimit osman në vende tjera periferike më të vogla u realizuan një numër i konsiderueshëm i ndërtimeve. Donë se këto ndërtime, në krahasim me realizimet e qendrave të mëdha janë mjaft modeste, për vendin dhe kohën ku ndërtuan ato janë monumentale. Në Kosovë, gjatë periudhës së sundimit osman, u ndërtuan një numër i madh i objekteve arkitektonike me karakter fetar, sikurse xhamit. Ndërtimet u realizuan në stilin osman të gërshetuar me elemente vendore. Këto objekte u ngritën në gjithë territorin e Kosovës, si në qytete, ashtu dhe në fshatra. Edhe pse numerikisht janë të shumta, në aspektin tipologjik, vetëm pak prej tyre mund të quhen xhami klasike. Nga këto vepra, vetëm 11 ruajnë originalitetin dhe elementet arkitektonike e dekorative të tyre. Si të tilla, këto ndërtime paraqesin krijime monumentale me vlera arti në disa qytete të Kosovës. Apo. Atëherë, shkuar, po, vazhdo, to ndërtime janë xhamia e Qarshisë në Prishtinë, xhamia e Mbretit në Prishtinë, paraqitja është kronologjike e xhamive, xhamia e Bajrakut në Bejt, xhamia e Llapit në Prishtinë, xhamia e Mehmet Pashës në Prizren, xhamia e Hasanakës në Rogov të Hasit, xhamia e Kojasinan Pashës në Kaçanik, xhamia e Dumit në Gjakov, xhamia e Jashar Pashës në Prishtinë, Xhamia Sofisinan Pashës në Prizren, si dhe një xhami neoklasike që është xhamia Amin Pashës, që ndërtu shumë më vonë se po xhami tjera, po që është kopje ma e vogël e xhamisë Sinan Pashës. Xhamit klasike me kube që kanë bjetuar deri në ditët e sotme përfshin karakteristika stilistike tipologjike të arkitekturës osmane që zhvilloi në elemente vendase. Këto objekte në strukturë dhe teknikë janë ndërtuar nga mjeshtër dhe artist lokal. Është e dukshme se këta mjeshtër, arkitekt e piktor popullor të panjohur, kishin përvojë në ndërtimin e objekteve fetare dhe ishin të njohur me teknikat dhe sistemet e ndërtimit, materialet e ndërtimit, strukturat e muratimit dhe dekoracionet artistike. Shumica e xhamive në Kosovë janë ndërtuar duke përdorur si material kryesor burë të përpunuar dhe paksa të përpunuar si dhe tumë. Burët e prerë zakonisht përdoren në dritaret, hajatet, qoshet e mureve, kurorat e qatizve në minare. Kemi raste si rasti i xhamisë së madhe në Prishtinë, kur e tërë xhamia është realizuar me burë të rregullt kuadrate. Tullat zakonisht përdoren në realizimin e pandantiveve dhe kubeve. Kjo për shkaqe se tulla si material i ndërtimit është më i lehtë dhe për realizimin e kupollave është përdorur për arsye që pesha e kupollave me qenë me mujt me e qëndru strukturës. Nëse bëtë me këthyrë një pak mandat, po. Gjami klasike në Kosovë në aspektin planimetrik dhe kompozicional që faqin gjeshmerim me sëtëre. Ato përbëjnë nga sala e lutjeve, portiku dhe minarja. Gjami dalohë në aspektin e matësis, lartësis, teknikës e ndërtimit dhe elementeve të kalibit nga forma katërkëndshe e salës e lutjeve në formën rrethore të kubesë. Sala lutjeve kryesisht është një hapsinore dhe ka bazë katrore që mbulohet me kupe. Përjashtim vend xhamia Hasanakës në Rogov të Hasit, ku do me thonë sala e lutjeve është formë katërkëndshe, por nuk është katrore. E gjithashtu muri i hajatit do me thonë është më i gjerë se muret konstruktive të salës e lutjeve, si dhe xhamia Sofisinan Pashës dhe Emin Pashës në Prizren, ku muri në lindor të mihrabit, kemi dalje në formë të apsides. Si që cej ka dhe ma herët, kalimin në së prej formës katrore, edhe formës, në formën rrethore të kubes, arrije në përmjet tri teknikave të ndryshme. Këto janë pandantivet, si shirë në rastin e pandantivet gjaminës mbretit në Prishtinë, trombet në gjamin e Bajrakët, këto që e keni, edhe qemeri në gjamin e Hasan Agës. Xhamia Qarshisë, ajo e mbretit, Jashar Pashës dhe Llapit në Prishtinë janë me pandantive. Xhamia Bajrakut, Kojasinan Pashës në Kaçanik, Xhamia Hadumit në Gjakov, si dhe xhamit në Prizren, si ajo e Mehmet Pashës, Sinan Pashës, Zemin Pashës, kalimi në kubej arrihet në anë të trombe. Në këtë aspekt, është e vlerësuar që vetëm xhamit që janë ndërtuar në Prishtinë, kalimin e realizojnë në anë të pandantive. Kjo na bën me kuptu, me supozu që
mjeshtre që i kanë ndërtu këto tri gjami të Prishtinës, kanë qenë shkollës së njëjtë, thot, ose mjeshtrit e njëjtë, edhe potencialisht për këto dy gjami të para. Vazhdojmë me slajdin tjetër. Në këto gjami, gjamia Hasan Agës në Kosovë, e kanë veçan drejtë këndor me kupollën e saj që shëndrën mbi 400 metra. Kjo e dallon nga gjami tjera me planin e saj unik. Edhe shembull i vetëm në Kosovë, por edhe më gjatë. Studiusi Matjav Kiel i thët një farmyre shprej që është një mutacion prej gjamive tipike që ndërtu Osmanen në Kosovë, po edhe në Balkan në përgjithsi. Dalime hasim edhe në tamburet, shkojmë e një slajdin tjetër, apo unazat e kupollave të gjamive. Tash, prej asëtëve teknika që i ceka ma lartë, për me dalu në kupollën e kubes, duhet të konstruktohet një tambur. Si soj, arjet forma rrethore ku mundet me u vendosë kësula e kubes. Disa gjami kanë unaza 12 këndshe, ndërsa të tjera kanë unaza 8 këndshe. Në gjamit e ndërtuara në pjesën e 2 të shekullit 16, si kurse në gjamin e Lapit në Prishtin, Hasan Agës në Rubov të Asit dhe Adumit në Gjakov, nuk ka dritare në unaza të kupollës. Në gjamin e Kogjasin Ambashës në Kaqanet, ka 4 dritare në tamburin e kupollës, ndërsa në gjamin e Ashar Pashës në Prishtin, me Met Pashës, Sinan Pashës dhe Emin Pashës në Prizren, unaza kanë nga 8 dritare. Për më shumë, gjami klasike me kube dalon edhe për nga ndërtimi unazës. Me këto realizime të kultit islam nga paraqitën dy tipa të unazave. Në unazat qifte, apo në formë shkallëzore, si dhe unazat teke. Këto ne kom ilustru një unaz teke, si që është edhe kjo të gjamia qashis, edhe këto e kemi një tipë të unazës qifte. Zakonisht unazat qifte përdorën kursava e lutjave është më e madhe, edhe ideja e mjeshtit ka qenë që me mbushtu volume e kësullës kubes që me pas mundësi me u vendosë. Se në rast tjetër ndonë se në kubeja të shumë të maja mundën edhe me u rënu, përshka që hapsirës të madhe që e ka. Përgjithsisht, hapsirat e portikut të gjamis klasik janë të mbuluara me tri kube që mbështetën në dikat të shtyra dhe janë të hapura në tri anët. Në dalim nga kytet, gjamia me Mehmet Pashës në Prizren, Jashar Pashës dhe Elapit në Prishtinë, si dhe gjamia Hasan Agës në Rogov, kanë portik të mbuluar me qatit. Në gjamin e Elapit në Prishtinë, të majt të hyrjes në portalit kryesor, hapsira përdorët si portik. Gjamia me Mehmet Pashës në Prizren, në shembull ndryshe në Kosovë, me portal në formë të shkronjes U, që përshkon ndërtesën në tri anë. Ndërkash në gjamin e Hasan Agës në Rogov, si që se ka malat, portik është më i gjërë se muret e salën së lutjeve. Minaret e periudhës osmane kanë një sherefe dhe në përgjithësi janë shumë këndshe dhe ndryshojnë në formë dhe lartësi. Sikur se edhe në gjami tjera në Ballkan të realizuara gjatë periudhës së sundimit osman, minaret janë të kolla, gjata dhe elegante. Përbëhen nga paza e minarës, që është kjo pjesa poshtë, papuqja apo pjesa tranzicionale, trupi i minarës, sherefeja, peteku, kjo pjesa lartë, si dhe kylahu mbi të cilin vendoset aleti. Qka dalën, shumica e gjamive si në arkitekturën osmane, minaret i kanë, kylane minaret se kanë në formën e lapsit, po është veqërije dhe specifik për gjamin e qashis në Prishtin, po kylane është në indëtum edhe të nga guri, po edhe në formën e gonqës. Në interjeret e salës e lutjeve, gjendet mirabi, mimberi, qyrsi dhe galeria mëzini, dhe ajo e rezervuar për gjinin femore. Mimberet, janë zakonisht prej mermerit, gurit, për ka dhe realizimi prej drumi. Në gjamin e Prizrenit, është e veçantë, veçori për to, galerit janë teke dhe janë të konstruktura në anën e djatë të hyrjes në salën e lukjeve. Kjo është veçori vetëm për to tri gjamit e Prizrenit që i cejta edhe në malarë. Vazhdoj me slajdin tjetër, po. Në gjitha gjamit në kube ka piktura dhe dekoracione murale. Këto dekoracione murale në muret e gjamive dhe pjesë të ndryshme të tyre, përveç i apin dërtesës pamjet të bukur nga jashtë dhe brenda, shuhen për vlerat e tyre artistike. Dekorime përfshin motive bimore dhe geometrike, forma arkitekturore dhe radiografike. Këse përnë slajdi tjetër? Po, piktura me vepra sakrale janë dy-dimenzionale, ndërsa në disa raste të tjera motivet arkitektonike janë paraqitur në trajta tre-dimenzionale. Ka shihet edhe thellësia në pikturë. Paraqitjet janë modeste dhe ky tip i dekorimit është më i dukshëm në gjamin e Emin Pashës në Prizren.
pokove një dekoracione që në tridimensionale dhe në gjamine sofisticuar para. Kryesisht në gjami tjera paraqitet arkitektonike i kemi në dy dimensione. Në vëllimin e brendshëm të gjamis, dekoracionet i gjejmë në mihrab, minber, galeri, mure të salës e lutjeve, përvet dritareve, pandantifeve, trompe dhe në kalotën e kubesës. Nëse bërë në slajdin në tjetër, po. Në këto piktura e përdorë kryesisht ngjyrat e ngrohta, e kaltëta, e gjelbra, e verdha, okra, e kuqja, të cilat janë një veçori e zakonshme për dekoracionet pikturore të arkitekturës së Ballkanit dhe njëherëse përfaqësojnë një karakteristikë të këtij rajoni. Dekoracionet përgjithsisht janë të periudhës sheshujve 18 dhe 19 dhe ndjekin karakteristikat e stilit të barokut osman. Në gjami kemi edhe dekoracione plastike të realizuara nga materiali mermerit, buri, drurit dhe alqit. Dekoracione plastike të realizuara me relief të emën dhe të mesën, si mukarnas forma të profilive, i hasim përfuajse në gjitha gjamit e Kosovës. Ornamentet e tila paraqiten kryesisht në mihrab, minber, minare, galeri, shtyllat e galeris, portale dhe dritare. Motivet janë të ngjashme si ato të pikturës murale, si nga bota primore, figure geometrike, medaljone, rozeta, si dhe macë të kozë. To macë të kozë zakonisht mund të jemi parë në hyrjet e portaleve, në këtë pjesën anash, edhe pse kjo portali i gjamis në Taçanik nuk e ka, po në Prishtinë mund të jemi mbrej. To përveç aspektit dekorativ kanë edhe aspekt funksional, me qenë se njerëzit kalojnë të shpejt, edhe nëse është qoshja e gurit mundet me u dëmtu. Në thëmi ka dy aspekte. Kaq ke prezantimi për sot, përpesoj në pjesën kur do të ashini botimin e plot, do t'i japja dhe disa karakteristika të artit lërshëm osman, dhe artit klasike dhe do t'i bëjnë një krasim pëse këto gjami që jëmë dhe t'unë Kosovë një qujtë klasike e jo ndikim i shkollës së kursës.